Kompania Apple ka njoftuar se duhet urgjentisht të përditësohen telefonat iPhone dhe tabletat pasi mund të përgjohen. Për më shumë na informon Greta nga Kubi. Esmeralda, nëse keni një iPhone apo një tablet, por njëkohësisht edhe një orë të Apple-it smartwatch, atëherë mund të jeni duke u përgjuar. Këtë lajm ka dhënë vetë kompania Apple, duke u shprehur se ka rënë është më e lehtë që të biesh prej e hakerave nëpërmjet këtij sistemi që kanë pasur deri më tani, ndaj duhet që të gjitha këto pajisje, të cilat janë të kompanisë Apple, duhet të përditësohen. Ata kanë treguar zyrtarët të kompanisë Apple kanë treguar se sistemi i tyre i mëparshëm ka pasur disa të meta dhe disa probleme me sigurinë dhe hakerat e kanë pasur më të lehtë për të instaluar fshehurazi disa spyware. Nëpërmjet këtyre spyware, të tjerët mund të përgjojnë, por njëkohësisht edhe të vjedhin të dhënat tuaja nga këto pajisje. Ndaj gjithashtu edhe Apple ka treguar se është duke bërë ndryshime të mëdha nëpërmjet këtij softueri të ri që tashmë të gjithë ne mund ta gjejmë në telefonat tanë, në mënyrë që kjo gjë mos të ndodhë. Gjithsesi ata kanë treguar që do të kërkojnë miliona dollar për të ndryshuar dhe për të rregulluar ky sistem, por kjo gjë nuk do të ndikojë në çmimin e këtyre pajisjeve. Por le të shohim se si mund ta përditësojmë telefonin apo iPadin në mënyrë që mos përgjohemi. Hapi i parë është që në telefon apo në tabletin që ne kemi, të shkojmë në settings. Nga settings më pas duhet të klikojmë në general. Në momentin që ne klikojmë general, me njëherë do na shfaqet software update. Është vendi ku përditësohet softueri i cili ka pasur probleme dhe mund të përgjoheni. Në momentin që ne klikojmë software update, do na rezultoj kjo tabelë të cilën vihet tre që ka dalë përditësimi i fundit për të cilin Apple është duke njoftuar dhe mjafton të shkojmë poshtë ku thuhet që shkarkojeni dhe instalojeni, duhet që telefoni të ketë pak përqindje apo të jetë duke u karikuar dhe menjëherë do të mund të përditësoni telefonin tuaj që mos përgjoheni më sipas rregullave dhe njoftimit të ri të dhënë nga vetë kompania Apple.